marche de Nëmërë të qytetarëve të komunës Gjilanit, fjalë për shëndetëse, kryetari komunës, Zoti Qemal Mustafa. Mirëdita të gjithëve, të nderuar familjarët të gjithë dëshmorëve dhe martirëve të spikatur në memorialin në qendër të fshatit Besaç, të nderuar të gjithë të pranishëm. Më lejoni që t'ju falenderoj të gjithëve për ardhjen sot këtu në këto çast e evokimi të të rënëve tanë në përpjekje tona për të bërë hapsirën shqiptare të lirë e me dignitet. Ju uroj të gjithëve këtë përvjetor të veçantë, pra 100 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë, dhe ju përgëzoj për organizimet nga më të ndryshmet që i bëm dhe po i bëjmë bashkë këtyre ditëve. Lavdi të gjithë dëshmorëve e martirëve të kombit, kuda në hapsirën shqiptare. Fjalë për shëndetëse, deputeti i Parlamentit të Kosovës, kryetari i Devicit vendvendosje, Zoti Albin Kurti. Të dashur qytetarë të Gjilanit, të dashur luftëtarë të ushtrive shërimtare shqiptare, të nderuara familje të dëshmorëve, të nderuar përfaqësues të institucioneve dhe zyrtarë të shtetit, nuk ka asnjë brez të shqiptarëve i cili nuk e ka përjetuar së paku një luftë. Ka breza që i kanë përjetuar dhe nga 2-3 lufta, mirë po brez pa luftë nuk ka. Kjo tregon që shqiptarët janë një popull i cili ka humbur shumë, ka pasur shumë vuajtje, mirë po në të njëjtën kohë tregon që janë popull i kalitur, sepse popujt si puna jonë që kalon për çdo brez në për luftra, janë popujt kalitur. Dhe mendoj që populli shqiptar, e kombi shqiptar në përgjithësi, janë një kombë shumë i fuqishëm. Lavdi dëshmorëve të kombit dhe i lehtë ju qoftë dhe i Kosovës, i Shqipërisë e kudo që. Fjalë për shëndetëse, kryetari i Lëvizjes Shqipëria Re, Zoti Edmond Vlashaj. Përshëndetje gjithëve dhe mirë se u gjenë në Gjilanë, Kosovë. Dje ishte dita e parë e 100 vjetorit të ri të shqiptarëve të kombit shqiptar. I kaluam 100 vite me sfida, me vështirësi, me arritje, kurse dita e parë u shënu me një arritje të jashtëzakonshme për gjithë ne shqiptarët. Një heroi joni, Ramush Haradinaj, doli pas së bashku. E kjo ditë e parë na bën nderë gjithëve, gjithë shqiptarëve ku do ku jemi, shqiptarë në Shqipëri, në Kosovë, në Ballzi, në Maqedoni, kudo ku janë shqiptarë. Sot është dita e dytë. Sot ndërojmë të rënëtarën. Sot ndërojmë ato që vanë gjithçka. Në fakt, kjo dita e dytë është një mësim për ne, që duhet fillojmë të japim gjithçka, ashtu sigurisht ata edhe Albini. Është koha që të fillojmë, mendojmë, se gjithë cili për nesh, fillojë të japë gjithçka, në mënyrë që të shëmë rapa të marim shumë qka. Të marim pikërisht shumë qka, ajo që uhet liria. Liria, ku nërtohet fuqia jonë individuale,
fuqia jonë familjare, fuqia jonë pjesnore, komunitare, kombëtare. E nëse ne e ndërtojmë fuqinë tonë kombëtare mbi lirinë, do jemi në këtë licenditor të ri, një kom i fuqishëm, me shtet fuqishëm, me një komunitet fuqishëm, ku do ku ka shqiptarë, do kemi një fuqi tonë, fuqinë e kombi shqiptarë. La ditë dëshmorëve të lirisë. Faleminderit. Nderuar qytetarë të komunës Gjilanit, vitaliteti i kombit ton është i dukshëm dhe me vizion që të ecim përpara në mënyrë që ta bëjmë vendin ton ashtu si duhet. Shumë mirë i mbaj mend ditët kur terrori sërb nuk ndalej në Kosovë e Bresalci gjente strehën për qytetarët, për njerëzit. I gjithë popullit tonë bëri që ne të arrim ditët e sotme që me dinjitet të festojmë 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë, të presim 5 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, të jemi në trende të cilat jo letë, po jemi me një vizion qartë, me një angazhim, me një përkushtim, do të arrim që vërtet ta tregojmë atë që është brymosje kombëtare e një vendit. Prandaj, më lejoni që në fund ta falenderoj edhe zotin Vlasha nga Shqipëria i cili është prezent këtu. Dhe për të mos ngarkuar më shumë, lejoni që t'ju lënë në festimin e vazhdueshëm të 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë, të lirimit të atyre që kishin luftuar për lirinë e Kosovës e që djehu shpallën të pafajshëm sepse kemi ditë që janë pafajshëm, që për herë të dytë gjykata më e lartë ndërkombëtare e drejtësisë e dha verdiktin që lufta jonë ka qenë e pastër, e dinjitetshme, e ndershme dhe në shërbim të një populli që kërkon lirinë. Prandaj lirimi i Ramush Haradine, ish komandantit zonës operative të Dugagjini, ish kryeministrit Kosovës dhe bashkëluftarëve ti, Lahi Ibrahimaj dhe Idris Balaj, është një ngjarje e re, është një frymëzim i ynë që të punojmë edhe më shumë në të ardhmen, që për vjetorët tjerë t'i festojmë edhe më të fuqishëm, edhe më të përgatitur, edhe në investim punën tonë për ndërtimin dhe zhvillimin e vendit. Urime edhe njëherë dhe lavdi gjithë dëshmorëve të kombit. Faleminderit.